ndëron jetë nga sëmundja e rëndë nëna aktore së njohur. Një ditë më parë, aktoria e famshme turke Hande Erçel ka humbur nënën e saj. Aylin Erçel ka ndruar jetë në spital aty ku dhe po merrte kurën për këtë sëmundje të rëndë. Prej kohësh vuante nga kanceri dhe nuk e fitoi dot betejën me të, duke u ndar nga jeta mëngjesin e dieshëm. Gjendja e saj ishte përkeqësuar javën e fundit të vitit 2018, kur Hande ka folur me nënën e saj në disa intervista. Ndërkohë aktoria për t'i qëndruar pranë mamasë saj në ditët më të vështira, ka ndërprer punën e saj, që po xhironte për një serial të ri televiziv. Kujtojmë që Hande njihet në serialin Vajza e Diellit, po ashtu ajo ka aktruar edhe në shumë role të tjera.